Vajza Moire, që është bashkuar emisionit të dashuris Antonia, me sa duket, edhe ajo, si të gjitha vajzat e tjera, ka kryer operacione plastike. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Madje, me njëherë përpara se të bëhej pjesë e emisionit më të ndjekur nga shqiptarët, emisioni i dashurisë Antonia, janë publikuar disa foto dhe video të Antonios duke fryrë buzët. Madje mund të themi që edhe ajo, si shumë personazhe të tjerë, duket që vazhdojnë të pëlqejnë operacionet plastike dhe fryrjet në trupin e tyre.